Dhe dashur miq, jemi rikthyer tani në studio për të vazhduar më një herë edhe me pjesën e të ftuarve. Sot pak më herët, meqense e kemi të ftuarin aq të angazhuar dhe direkt nga këtu në një emision tjetër, por që nuk hezitoj që të jetë pjesë e emisionit Ritmi i Ditës në këtë mëngjes për të bërë pjesë në ekranin e TV2 bashkë me mua. Meqense kam një medalje këtu të argjend, është kjo medalja që e ktheu atë nga Stambolli, më thon fitoi medaljen argjend në garat për judo. Është Edi Sherifovski, djali që nga femëria që është marrë me këtë sport dhe që vazhdon të korë suksese ditë e më shumë dhe të na bëj krenar kuptohet neve si komb dhe si shtet mbi gjitha. Përshëndetje Edi dhe mirë se më erdhe. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Është era e parë në fakt që të kam të ftuar, po, por që par gjitha sukseseve që ke pas vazhdimisht, ishte kjo ndoshta si kulminacioni, ja, po, për të ftuar dhe për qenë pjesë e Ritmi i Ditës. Era e parë që më këtu në këtë produksion edhe te ti. Edhe sa më vjen edhe krenari, edhe sa rëkur më thirin edhe kur jom si mësafirin në këto emisione. Edhe po më vjen mirë sa rëkur këthena për këto rezultate edhe sa ma shumë për t'i shpalosur sukseset. Po, për t'i shpalosur sukseset edhe për me folë, përse kjo sport nuk ona i sport që kitë populli e din. Kështu që sa rëkur kom shansë me reklamu më bjën shumë mirë. Faleminderit. Është natë edhe për neve që të prezantojmë, domethënë, të rinjt kaq ambicioz, me kaq shumë suksese, dhe mbi gjitha ju jeni ai që e mbani barrën e sukseseve vazhdimisht që nga femëria, sepse e di që diku rreth moshës 5 vjeçare, nëse nuk gaboj, keni filluar të merreni me këtë sport. Le të flasim fillimisht për këtë medalje që e nisa edhe këtë bisedë. Është medalja e argjend që ke marrë në garat ballkanike të Stambollit. Si u ndjeve fillimisht? E prisje këtë çmim ose? Po, muaj me thonë që e prisa, pa me prit do se nuk muina mi bo, me kështu që e prita, ta zhdi shteti edhe reprezentacioni e prit ke prej meje, pëse kështu rezultat s'ka pas në prej këtë shtet dikush në sportist me bo në judo. Muaj me thonë që e prisa veç une, nështa veç une e prisa prej meje, edhe në fund dulë mirë, nështa jo vendin e parë, po mui më thonë që jam i knaqët me këtë rezultat edhe që vazhdim për para. I keni besuar vetës, dhe më thonë. Po, i kemi besuar vetës, pa me besu edhe me pas vetë besim, do këtë shumë se në nuk mujna mi bo. E sakt. Me ka që vullnet të mirë për të marrë pjesë në këto gara, që tani më jesh përblyer me këtë medalje të argjend. Edi më thuaj, si kalove fillimisht, si u mirë prita në Stambol, në fakt, sepse po, nuk është hera e parë që je pjesë e këtyre garave, por që tani me diçka më speciale, me qënë se je këtyr edhe me medalje. Po, në Balkanik kena garu, mu i me thonë, pifmin në ato kategoria rinore, po asë njerë se kom pas në ashtë atë fatin me ma, se herë jam kon gatë, ama asë njerë se kom marë bashkë këtë medalje balkanike edhe bashkë më vjen mirë që e mora, edhe që tash mu i me thonë që pa këtë pike balkanike, nuk mujna me vazhdu të evropiane dhe të botrorja, mu i me thonë që bashkë pika e parë për medaljeve, piknisja për sukseseve. Kështu që jo me dhe e knasht edhe me dvetën, edhe me trenerat, edhe me krejt që e marëm këtë medalje mo, ani se o argjent, edhe po vazhdojmë për para në për gara. Kështu nisën sukseset, po, kështu nisën, diku nisën, duhet më nisë. Definitivisht. Po, kështu që besoj që unë nisë. Si u prezentove, Edi? Si cila ishte loja që u prezentove, si performove? Njere fillum, pata 3-3 lufta. Luftën e parë, e pata bashkë një luft interesant. Kur janisa me hup në fillim, me pojnë e të hupësha, ma ndej do momente bile me nëjësha a vjen dita me marrë një medalje balkanike mu për mu, edhe pat një mini sekund luft, kur i t'i premtova vetës që pat i tërkena me këthy këtë luft edhe me vazhdu në gjysë finalet, edhe qashtu u kry, minutën e fundit, me nova mirë, qisho plani edhe e fitova atë lufte, qerek finales. Sa minuta zgjasin këto lufta, me shenë se realisht është hera e parë që flasë me në fakt për sportin e judos, dhe nuk i disë sa minuta janë këto lufta? 4 minuta, ama 4 minuta aktiv. Por a fërsysi si të karates, a? Po, që ashtu di shka, 4 minuta, ama kretë lufta të kime për një ditë. Dhe me thonë, ditën e kime pasë, bashkë që ashtu ditë e rondë, edhe lotë shumë kështu që sajde më konë gati, edhe shumë interesant, sajde më konë gati,
me pas 1 minut luft, nesret s'munësh më të çuaj prej krevetit. Vërtet? Muskujt e qen maksimum, do këtë pse këtu ka edhe adrenalin. Edhe lidhet me psiqika. Po, shumë lidhet. Ama trupi nuk e kursen vetën në luft. Edhe 5 sekonda me pas luft, veç me menum do këtë për luftën, ti lodhësht. Trupiat lodhët komplet, pi poshtë dhe rinalë. Edhe me pas 1 luft, edhe me pas 10 lufta, unë e nesrit kur që ona prej garave, jom, si kur zdi, jom konë me naj luft një muj, nuk falisht. Muj me paramendu. Edi, cilat ishin luftëtarët që i kishe kundërshtar në fakt në këtë gare? E kanë bo një regull në Balkanike, shteti ku që host mundët me apliku me 4 persona. A kështu normal, shkon kampioni dhe nën kampioni i shtetit. Edhe tash në këtë pozit, kë pat 4 reprezentaci, 4 turk, që reprezentojshin Turkin, edhe mra me garu, edhe që rekë finale me turk, ma ndenjë gjysë finale pat fitu turk, mra prap turk me mu, edhe nga nga tjetër në finale pat fitu turk, edhe ra. A për medalje, për medalje kem une, i argent turke i pari, rumun, edhe prap një turk për vendin e tretë. Po, sa të ndimojnë këto gara, Edi, për të vazhduar, për të shtuar vullnetje dhe mëtej, sepse në këto gara sigurisht krijojnë edhe bashkëpunime, krijojnë edhe shoqëri, edhe kuptosh, njoftosh me shumë njerëz. Sa të ndimojnë ty në këtë profesion? Po, ndimojnë, mu ndimojnë normal edhe për motiv, me senet që i me obligime gjikena për gjdo ditë, mu me thonë, kështu që ndimojnë mu, ama një i të ka edhe një anë tjetër, edhe tjerë të shtetet balkanike, kur shofën që dikush për Maqedonika a bo medalje, kanë qef edhe me e thirin trening, me e thirin pregaditje, kështu që një mon edhe nga jo anë ku ma shumë edhe të respektojnë sportikste tjera, edhe ma shumë thirin, edhe ma shumë dojnë me kalju kome ty, kështu që pozitivën nga krejt anë, dukët asë një sen negativ nuk ka me marrë një medalje balkanike ose një medalje evropiane. Pa diskutim, ndërkohë që ne po e shojmë edhe pjesë të videos, më thënë, nga garat balkanike. Edi, më intereson, si nisi gjithë kjo dëshirë për këtë sport në fakt? Që nga jo moshka që hershme? Po, besoj që prap prejnë të mi më kanë qunë këtë sport. Ato patë të qinë krej sportat, jo, në krej sportat në patë në qinë, une patë asistemin, une me zgjeda, ata me më qinë kamas. Pse kesh një fmi pak ma hiperaktive, edhe e vendosën me më qinë në për sportet luftarak, edhe prej krej sportet, këtë patë asikur, kujdi, e përqeva mas shumë ti, pse e është si, kujdi si sport luftarak, ama e ka një bukuri, ku një është si e naj, mu i me thonë sport, gentlemanve, ashtu dishka. Ka shumë kulturë, nuk ka... Disiplinë. Nuk mund është me në nënqmu kundeshtari, nuk mund është me asë me folë në luft, asë me bona e do gjeste që nuk jonë edhe mirë për synin, për fansat edhe për tjerë, kështu që është shumë sport që duesh me edhe... Jo veç më konë adhe në sportist, për shumë si futbalirë atë edhe, dhe ma ndej jashtë sportit, mund është me bo shka dush. Jo, këto një sport që muj me thonë edhe bashkë të kontrolon edhe si person edhe si sportist. Kërkon edhe disiplinë maksimale. Po, pse vjen nga, pse vjen për Japanit edhe Japanit që në bon njerës disiplinu. Pa, edhe me qënë se je pjesë e reprezentacionit të gjudës, më thuaj, sa mendon që vlerësosh nga vendion, nga reprezentacioni, sidomos kur bëhen fjallë dhe garat shtetrore dhe ndërkontare? Po, të na e din pak këto vite shka vlerësot dhe shka nuk vlerësot, pak ato si... Me qënë se edhe të kemi shqiptarin e vetë. Po, po, sa ero një krenarim më konë pjesë e reprezentacionit në gjdo shtetë, kështu që për mua krenari, sidomos që jom edhe shqiptare dhe jom pjesë në Maqedonis, për kampionatet kombetar, jom konsere dominant, bi 10 vite jom kampion aty, ata nuk jom kështu për mua si naj, mu e me thonë challenge, pëse bolë jom da prej gjithiste tjera në këtë qytete dhe shumë leti kaloj ato gara. Ama të na sa vlerësot varët për individës, kështu masa me e vlerësu, pak zbesoj që nuk ko qatë që sa duhet. Jo. Për që të jena këtu, me marë medalje, sa ma shumë,
edhe me reklamu këtë sport sa ma shumë edhe sportistët të na. Se sa e rekurshon ai sportist? Në sport tjetër për Maqedoni, po vjen shumë mirë që ky shtet shkon përpara në sport, pse meritojnë edhe na me bo dosenet dhe sikur shtetet, por, nga një balkanike tjera. Por që sporti i gjudës është pak a shumë sikur më janë ashkaluar se sportet tjera. Pse më ndonë se ndodhë kjo? Pse njerëzit për shembull nuk duan më shumë të merren me gjudo, për dhe sa merren me karate, ose futbol, ose basketbol, nuk ka pas dikush... Ku që ndron probleme? Nuk ka pas dikush që ka ardhë për shembull para meje dhe që ka marrë medalje botërore, evropiane, se sajrë në këto sporte ja nisin prej kategoria trinore, prej fëmijë. Prej fëmijë. Edhe fëmijë duan me pas ndaj idol. Atë nëse nuk ka idole shumë rondo me vazhduni për shembull një prall kështu të mirë për ndaj sport edhe sa herë kur ja e për shembull ta marrim për shembull Kosovën. Momentalisht ka nashta 100 herë më shumë sportista se vetë Majlinda Kelmendi. Majlinda Kelmendi, po, saktë. Sa herë dikush ndaj idol në sytë e fëmijëve duhet me anis edhe me bodi shka. Kështu që para me nuk ka pas dikush që ka marrë medalje të mëdhaja, edhe tash na me tani, pas... Tani, jena hapat e Majlinda Kelmenit për shtetë e Macedonas. Për shtetë e Macedonas, jena në të hapa, si ka shumë punë, ama normal, step by step. Besoj cilat janë ato sfidat që i ndjek më pas sporti i gjudës edhe? Sporti i gjudës, normal, përso sport olimpik, i ndjek medaljat olimpike, medalje olimpike, o seni i parë që edhe si fëmi e shë dërsa u shtronë gjudo, dhe më thëna jo synimi i fundit ose synimi i pare. Krejtë sportistat, edhe që jonë tjera sporte luftarak, që jonë lorë olimpike edhe tjera sporte olimpike. Qartë, me qenë se nuk na premton edhe shumë koha, ne duhet ta përmbyllim me qenë se je i ftuar edhe në programin Maqedonas në emisionin e mëngjesit, por unë nuk mund të lëshoj pa t'i bërë aty edhe ca pyetje që i kemi speciale për misafirët që nuk kanë të bëjnë me profesionin, por që lidhen me karakterin dhe privatësin tënde. Do të përgjigjesh pa tre pyetje dhe të na përgjigjesh. Hajde tre. Meri tre dhe përgjigjo. Hajde, cila është e para? Sa vjeçar do të ishe, po të mos e dije sa vjeçar je. Në fakt, kjo i bie që sa vjeçar ndjehash për momentin. Ka të sa i ke ose më i ri? Mashta pak më i vjetër. Më i vjetër? Po, prej eksperiencës. Jo që shdukëm, po prej eksperiencës. Muj me thonë që mashta 27-28 vjetë. Po, dërsa je 22-23, nësë po, 22, po. Aja mui me thonë që ndihem 27. Po më dimon psikikisht me menu që kom ma shumë eksperiencë. Kjo ka bërë që sportit të të ndjej, kështu. Më e gjatë duket kjo pyetje. Po, më e gjatë. Nëse një glop i kristal do të tregon të vërtetën për ty, jetën tënde, të ardhmen tënde, ose gjithçka tjetër, çfarë do të kishe dëshirë të merje vesh? Ha. A dhe bëm kampion olimpik. E prisja. Po. E bukur. Këtë duhet ta dim, ajo ta pitim vetën. Po. Çfarë bëni ku njerëz të tjerë mendojnë se partneri juaj është tërheqës? E ta ne këtu nuk e dim, nëse ke partnerës. Çfarë do kishe bërë? Po supozojmë se ke tani, nuk e di ke ose s'ke. Qëfar kisha bërë? Partneri juaj? Fa ta marri pitje tjetër? Nuk ta marri mendja të përgjigjesh? Ja, nuk ta marri mendja të përgjigjesh, pa e kërsi se. Ta marri tjetër. Hajde, okej. Ma profesional. Qëfar i bën nervos? Kjo ndërlidat. Edhe me punën, sportin. Qëfar më bën nervos? Nervos më bën... Ndi shka litë këmë të me ritë më konë ma interesant. Kur nuk, muj me thonë, kur nuk vlerësot puna e sportistit në këtë qëtet. Ajo më bë nervës. Sikur, kur shë sportistit e tjera në qëtet e tjera, kur për edhe rezultate ma të vogla i vlerësojnë edhe i ndimojnë edhe i supertojnë edhe të na kur e shot kundrë të pak po më bë nervës. Muj me thonë.
Përgjigje e sakt dhe mirë. Përgjigje e sakt, po. Edi, me qënë se nuk mund të vënoj më shumë, mund të falemëroj jashtë zakoni shumë që bërë pjesë e ritmi ditës. Vërtet ishte kënaqësi që t'i ndajmë këtë suksesi së bashku, pyetje të tjera dojnë lëmë për ndonjë rast tjetër, për ndonjë sukses tjetër. Vim për ndonjë tjetër. Po, pa tjetër, me qënë se ti vazhdimisht je aktiv edhe me gara të ndryshme, kështu që të presim edhe në intervista tjera, por që sot nuk do të vënoj shumë, sepse të premtova nga fillimi që nuk do të vënoj pastaj pas orës 9 do jesh i ftuar edhe në televizion. Faleminderit shumë edhe për ftesën dhe besoj që shihem për një rezultat tjetër ose për një punë tjetër të mirë. Patjetër, shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit. Atëherë miqtë e dashur, ne këtu po e ndërpresim këtë bisedë kaq të këndshme dhe kaq inkurajuese, sidomos për të rinjët që të merren me sportin e judës, meqense nuk është i përhapur aq sa duhet ky sport te ne dhe mungojnë sidomos shqiptarët për çën pjesë e reprezentacionit të Maqedonisë së judës. Ndërkohë që Edi ishte ai që triumfoi në garat ballkanike të Stambollit dhe na erdhi me medaljen e argjend dhe kjo ishte ideja që të flasim edhe rreth kësaj eksperiencës të tij për këtë sukses të radhës së tij, meqense nuk është hera e parë që Edi merr medalje dhe është i artë në këtë sport, do thoja, por që ky ishte momenti që të jetë pjesë e ritmi ditës sot Edi me ne. Ndërkohë që ne bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore, sa të ma liron studion Edi edhe të shkon të programi tjetër, ne do vazhdojmë emisionin edhe më tej, kuptohet, por që tani do kemi një pikë muzikore për të rikthyer më pas në studio dhe për të vazhduar edhe me gjërat të tjera të përgatitura nga ekipi emisionit Ritmi Ditës.